që në erdhi sot. Sot do e lëshojmë sepse na kanë ngrënë kartelinat dhe ai duhet ta paguaj. Ky bufi mund të rrotullojë edhe kokën në gjitha ndej dhe nga mbrapa trupit të ti. Do t'ja u tregoj tani se si kemi për ta lëshuar bufin. Kjo është mami. Kjo është papi. Nga vini, nga boja të... Ska e se i presu në të. Lini që ka to. Një ato. Këtë kam sitë, që si e kam sitë. Dini. Marin, rip atyri, Marin, mos u afro më shumë. Shumë dyshe? Jo, jo, më dyshe, një një të një një të një të një të një Kërë të lira po jo? Kjo dy hërta, hërta, hërta. Kërë dy hërta, që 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 se në? Të kënë si masë. Kash. Arin, tani pa i vëm një shenjë zogut, që të dalojnë. Qo se na vjen prap. Ta dalojmë do jetë ky, që do na vjen prap, apo do jetë në i tjetër. Ky është i dytë i ki pëllushojmë. E the vetë, s'ka ne uonë i kjo të the unë. A i mbajmë ja telefonin, se po e bënë si ku po bëtë salatin, si ku po bënë telefonin. Edhe njërë kom, do i kështë të gjendë. Kollu një se jemi i lanë. Edhe. Lidhja një herë dhe pak në shtënguar. Edhe lidhja një bishtë, një anë të gjatë, një anë të shkutur. Një herë, pak më të shtënguar dhe një kra lidhja më të gjatë, një kra më të shkutur. A së fiksove këto dhe të shkretin oba? Ka që bo. Por e gjallë është qa, po jo? Jo qafë. Gjore. Të shumëm që ka bëtë e litë se... Vemi? Okej. Të pema. Okej, let's go. Po të pema në vijetë.